Naim Frashëri. Ëndërimet. Pranvera. Moj pranverë, që të ngjall me frymën tënde, vashe brisht dhe fytyrë zë ergjënde. Jotja është e natyrës pamje të lirë. Jotja është e lurishtes era e mirë. Ty mi kesh të çoj Zoti moj në tokë, për të varfërit të bëri mik për kokë. Era jote erën e mikës më sjell mua, dhe vetit e saj të shpirtit ti mi thua. Ati dhimbsur për jetimet je pa fjalë, hiri yt moj birë për nënën që s'ka djalë. Dora jote rruzullimin gjatë e gjërë e ka bërë nuse, dritë, ngjyrë e erë. Nga zëllim nga ti ka marrë gjithësia, ujrat, drurët, mizat, gjithë shpezëria. Shpirt nga ti ka marrë toka e pajet, prandaj botën, po e shoh si dua vetë. Ti nga qiejt ke ardhur më i pranverë, ta bësh botën një lurishte plot me erë. Hir ke sjell nga selia ti e brisht, e ke bërë botën krejt trëndafilisht. Po si qielli, po qesh toka e qelitur, po shkon lumi mu në mes duke buqitur. Çdo mënjoll, bim e dru veshur me flet, veç nga ti moj kanë marrë vlak në jetë. Njeri kryet me kurorë prej floriri, tjetri prëhrin plot me copa gjevahiri. Shkundërmon nga era bota anë kënd, plot me perle, lale, arë dhe mergjënd. Fladi, proshmet, zogjtë, ujët ndërburime, janë mbushur plot me tinguj ligjerime. Moj pranverë, me që ardhur ti na ke, si kujtimi perëndisë moj tek ne, hidh një zy mi varrën e mikës që zymbyli, nga savani të shpërthej e trëndafili, një nargjiz nga sytë e dehur të begat, një zymbyle nga cullufeza e gjatë. Kur të kthehesh, tjetër herë më dëgjo, po s'jesh si për varit më kalo. Ndalu pak të dheu i barit dhe atë botë, po si ves derd mi mua ti calot, që të mbi nga balta ime trëndafili, dhe nga eshtëra të dal moj zymbyli. Naim Frashëri. Ëndërimet. Pranvera. Viti 1875.